Komuna e Prishtinës dëmon ka investuar shumë në shportat e xhepit, siç po ishin edhe vetë në shesh të shportat e reja që janë me standarde bashkohore. Kështu që ne jemi të vazhdimisht jemi në investime, mirë po kemi një problem me rrugët dytësorë dhe rrugët të tjera, kryesisht investimit i kemi bënë për sheshe dhe në përparshe. Nga se në rrugë tjera ku po i vendosim shportat, qytetarët po i shëndrojnë në deponit vogla, beturinave. Kështu që derisa ndërgjithsohen pak edhe qytetarët, derisa dhe ligjet pak të funksionojnë pak ma shumë, atëre kishëm me vepru njësoj në gjitha rrugë të qytetit. Në këtë rast, do më thonë që me boni ftesë të qytetarët që shportat e xhepit mos me shfrizu për deponit beturinave, po për letrat xhepit që kanë ose diçka.